sa i përket rezervat shtetërore që thoshtë ne keni harxhu bugjetin për rezerva shtetërore, dulën që këta pi vjedhin rezervat shtetërore. Jo ka ardhë gruri, jo ka ardhë vaj, jo s'ka ardhë vaj, jo dhe kemi një komision hetimor që do t'i shkoa dhe në fund. Ka dhe një proces gjithësor dhe mendoj që o skandali më i madh, po ashtu në, me energji. Ju e dini që ka të bërgosur. Kjo është mega skandal, dhe fakt. Dhe por kemi një ambasador. Dhe një ambasador që është në diplomaci, Martin Berisha. Hapur është që, mbrojtur që, nga vetë kryeministri, nga ministria e jashtme. E gjithë komplet, dikush kur të atakohet, sepse e din që jonë përfshim vetë, komplet në kuvend. Kush e, kuj është i përfshim vetë? Komplet qeveria, në energi. Albin Kurti? Duke, ata janë dosat Albinit. Dhe unë mendoj që derisa mbrohet dikush prej A deri në Z gjithë deputetët Nagib Krasniqi ju e dini që ka qenë i burgosun po, jo ndalë komplet edhe e kanë mbrojt prezumimi pa fajsis po, krejt okej okay, por të atakosh drejtësin pa marë vendimin ju e shqipni në rastin tim kush e ka Asnjëri, asnjë zot vetë. Edhe vetë lidhja ja kës ka thënë besoj në pafajsi. Po. Dhe a, do thotë nuk e kemi atakuar gjyqësorin. Këta me një heri po e atakojnë gjyqësorin. Dhe për mu është e pa kuptim që të atakohet gjyqësori derisa nuk kemi një vendim përfundimtar. E tham në energji, e tham në rezervat shtetërore, e tham tenderet një borimor, nëse marrë me shëndetësin, mos pyt pacientet nuk marrin shërbimin që shduhet, nëse marrë me listën esenciale, po ashtu dhe. Nëse marrë me arsimin, ju e dini, nëse i marrë me pagat, policin, ushtrin, dhe hajde, asë një zhvillim të brendshëm, asë një zhvillim brendshëm, deri me tani nuk e kemi parë. E ke fletën për para, mund të amushës fletën me sukses e qeverisë? Asni unë mendoj që për pas asaj që o mundu rastet sociali, kjo ndimoj, po shteti mendima sociale nuk mbahet. Shteti do zhvillim ekonomik, do subvencionim të ndërmarjev të mesme, dër, ekonomive familjare, ndërmarjev të mëdha. Si fare se kanë dje sektori dhe, privat dojnë e qeveris? Nuk e kanë dje fare sistemi privat dorën e qeverisë. Po superpuna është projekt i zotit Murati? Qa ka bon me superpunë? Kur dhe gjohë? Kur gjohë? Sot, për shemull, vetëm këtë vit, dikun 3-40.000 qytetarë jënë largu. Edhe nuk jënë largu e të moshës, moshuar. Por krejt të rritë fuqia punëtore, profesionist, nëse marmi edhe nga arsimi, edhe nga shëndetësia, edhe në intelektual, jënë të elshu vendin. Sepse kanë pas një shpres të madhe dhe jënë zhgënyu shumë. Kur qytetari pret shumë dhe sfithon asgjë, atë zhgënyhet i humb edhe shpresa, edhe mall nuk kanë shpresë për të jetuar në këtë posa.